Kalojmë tani në një kronik nga kultura, në Prizren është hapur panajiri i librit, ku shtëpitë të ndryshme botuese kanë ekspozuar librat të autorëve vendore të huaj. Kërkesat më të mëdha edhe në këtë panajir ishin librat shkencorë dhe ata të historisë. Për të 14-ën herë me radhë, në Prizren përmbahet panajiri i librit, ku pomarrin pjesë 20 shtëpi botuese nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Pasionantët e leximit thonë se ka një shumë llojshmëri të librave. Gjeta librat të cilët shiteshin poshtë çmimit real, bile shumë, disa fish, 2-3 fish. Edhe kjo më gëzoi pak, kishte mundësi për ata që kanë interesim të bëjnë një koleksion shumë të mirë, të klasikëve të letërsisë botërore. Po, edhe nga letërsia jon pash, botime interesante. Edhe në këtë panajër, interesimi ishte i vogël. Interesimi, domethënë, qytetarëve nuk është edhe shumë i kënaqshëm, mirë po mundohemi që, domethënë, me bëu sa më të mirë, domethënë që një qytetar ta blini libra e ta lexojë në shtëpinë e tij. Kërkesat më të mëdha në këtë edicion ishin për libra shkencorë. Kishte libra të zhanreve të ndryshme, pastaj çmimet ishin të përshtatshme, edhe prej autorëve vendor, po sidomos kishte edhe shumë vepra të autorëve të huaj, të cilët po janë më joshës, sidomos te këto gjeneratat e reja. Nuk kam pas një libër për shkencë. I mungon, po. Kjo kategori mungon. Sidomos për fizikë, kimi. Ma merr mendja që mungojnë disa. Për shembull, çdo gjë që lidhet me gjuhën, me etruskët e lasht, me pelazgët, apo çka do. Po, për pelazgët ka. Ka, mirë, po për etruskët mungon. Edicioni 14 i panajirit të librit, ku janë ekspozuar pothuajse të gjithë kategoritë e librave, është i hapur në sheshin e lidhjes, deri të dielën më 31 korrik.